Zëdhën si prokurorisë në Pej, Shkodran Nikçi, është kërcënuar pas deklaratave të tij lidhur me incidentin në një klub në Pej, ku ishte i përfshirë reperi Noizi. Këtë e ka bërë të ditur zyra e kryeprokurorit të shtetit. Në një deklaratë zyrtare, zyra e kryeprokurorit të shtetit ka dënuar ashpër kërcënimet ndaj Shkodran Nikçit, i cili është zyrtar i lartë për komunikim me publikun në prokurorinë themelore të Pejës. Kërcënimet lidhen me deklaratat e tij zyrtare që kanë të bëjnë me veprimet e ndërmarra nga prokuroria në lidhje me incidentin në diskotekë, ku ishin të përfshirë qytetarë të Shqipërisë. Zyra e kryeprokurorit ka bërë të ditur se do të bashkëpunojë ngushtë me institucionet ligjzbatuese dhe autoritetet shqiptare për të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme ligjore. Njoftimi i plot, zyra e kryeprokurorit të shtetit dënon kërcënimin që i është bërë zyrtarit të lartë për komunikim me publikun në prokurorinë themelore të Pejës, së Shkodran Nikçit, të cilat vinë si rjedhoi prononcimeve të punës së tij zyrtare lidhur me veprimet e ndërmarra nga prokurori i shtetit për rastin e rrahjes në një diskotekë në Pej, ku ishin të përfshirë shtetas të Republikës së Shqipërisë. Prokurori i shtetit në bashkëpunim me institucionet tjera ligjzbatuese dhe autoritetet shqiptare do t'i ndërmarrë të gjitha veprimet ligjore dhe do t'a trajtojnë me seriozitet të lartë këtë çështje, në mënyrë që kërcënuesi të përgjigjet sa më parë para drejtësisë.